Zonja dhe zotrin, ju përshëndes, mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve, drejt për drejt në Channel One. Në Komisionin e Integrimit, Ministria e Integrimit, Majlinda Bregu dhe kreu I grupit parlamentar socialist kanë replikuar mbi plotësimin e kushteve të vëna për të marrë statusin e plot si vend kandidat për në bashkimin e Europian. Ministria Bregu deklaroi se duhet bashkohen votat për tre ligjet e kërkuara në parlament, por Gramoz Ruçi kërkoi të mos llogarisin opozitën vetëm si vota në sallë. Ministra e Integrimit Majlinda Bregu ka raportuar në Komisionin Parlamentar të Integrimit në lidhje me progres raportin e Komisionit Evropian për Shqipërinë. Në fjalën e saj, ministra Bregu ka kërkuar bashkëpunimin e opozitës për përmbushjen e detyrimeve të kërkuara nga Brukseli deri me datën 20 nëntor. Sipas saj, zgjedhjet e 2013-s janë një parakusht të përhapjen e negociatave të Bashkimit Evropian me Shqipërinë. Deri në datën 20 nëntor, Shqipëria duhet të demonstrojë vullnetin politik, e thënë ndryshe, opozita duhet të votoj bashkë me maxhorancën tre detyrime të mbetura të paplotësuara. Ligjin e gjykatës së lartë, ligj me 3/5, ligjin e nënpunësit civil dhe votimin e rekomandimeve të përmbyllura të reformës parlamentare. Nëse tre detyrimet e mbetura nuk votohen deri në datën 20 nëntor, nuk ka shanse që në dhjetor Këshilli të miratojë dhënien e statusit vendit kandidat. Shqipëria duhet një herë e mirë forcat politike të rikthejnë besimin tek zgjedhjet parlamentare. Ndërkohë, menjëherëshëm ka qenë reagimi i deputetit të Partisë Socialiste Gramoz Ruçi, I cili ka theksuar se kontributi I opozitës në procesin e integrimit është I vyer. Dije kryeministri me interpretimin që I bën prezantës tuaj, I tha, "Un nuk pyes as për dy vendimet e gjykatës kushtetuese, as për dy vendimet e gjykatës lartë, as për katër vendimet e gjykatës apelit, as për shtatë vendimet e gjykatës fakt. Gjykatë lartë, gjykatë kushtetuese, gjykatë fakti, gjykatë apeli jam unë." Dhe ju të tjera që keni këto vendime, tashti të jepni sipas këtij interpretimi që bëjun. Ky është shqetësimi I Shqipërisë. Pa ju nënshtruar ju ligjit, kushtetutës, vendimeve të organeve të drejtësisë, nuk ka ligje për letra. Gjithashtu Ruçi nuk ka kursyer as batuta me ministren e Integrimit Majlinda Bregu. Kritika është se edhe bashkë me të dhe komplimenti është se je një komisare shumë e mirë. Je një agitatore shumë e mirë. Je një partiake thekur. Në rast se doni që t'ja u kthej komplimentin, atëherë më lejoni t'ju them që si një komunist I vërtet I keni referencat po me komisar, unë nuk kam arritur kohën e komisarve. Ambasadori italian Massimo Gajani I ka bërë apel klasës politike të largohet nga skemat partiake dhe të fokusohen te integrimi I vendit. Gjatë një vizite në qytetin e Elbasanit, ambasadori Gajani ka përshëndetur edhe progres raportin e KE-s për Shqipërinë, duke theksuar se ka ende shumë punë për të bërë nga politika shqiptare. Shqipëria ka ecur përpara, por ka ende punë për të bërë për plotësimin e rekomandimeve të Bashkimit Evropian, veçanërisht në luftën kundër korrupsionit. Kështu është shprehur ambasadori italian në vendin ton Massimo Gajani gjatë një vizite në Elbasan. Pasi ka përshëndetur progres raportin e Bashkimit Evropian për statusin e vendit kandidat, Gajani ka theksuar se shteti italian është mbështetës kryesor I integrimit evropian të Shqipërisë. Ndaj, ai ka bërë apel politikës shqiptare të largohen nga skemat partiake, por të punojnë për integrimin e vendit që shkon në dobi të gjithë shqiptarëve dhe të gjithë vendit. Sipas ambasadorit italian, Shqipëria është në hapat e fundit të rrugës së gjatë të integrimit, e tashmë ky proces është në dorë të politikanëve për të përfunduar atë sa më parë. L'Italia è estremamente interessata Italia është tetë interesuar për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Italia është avokati kryesor I Shqipërisë në këtë proces. Gjithsesi duhet të përpiqeni që të plotësoni ato pika që nuk keni përmbushur. Politika duhet të dalë jashtë skemave partiake dhe duhet të vërë në radhë të parë interesin e qytetarëve. Ambasadori italian Massimo Gajani zhvilloi një sër takimesh të programuara në këtë qytet, ku fillimisht u takua me prefektin Shefqet Delialisi, kryetarin e bashkisë Qazim Sejdini, dhe ndalesa e tij e fundit ishte në fakultetin e gjuhëve të huaja në Universitetin Aleksandër Gjuvani, ku mori pjesë në përurimin e një qendre telefonike.
Ekzekutohet me armë zjarri një shtetas 74 vjeçar nga Ibiri i tij. Krimi i rënd brenda familjes është regjistruar në qytetin verior të Kukësit, kur shtetasi Avdi Laçi ka qelluar për vdekje të atin e tij, Sali Laçi, ndërsa është larguar më njëherë nga vendi i ngjarjes. E gjithë skena e krimit të rënd ka ndodhur në banesën e tyre në fshatin Bardhoc të komunës Tërthor Kukës. Nuk dihen ende shkaqjet dhe rrethanat që kanë çuar Avdi Laçin, që tashmë ndodhet në Arati, për të ekzekutuar babain e tij, ndërsa policia e mbritur në vend ngjarje ka nisur hetimet për zbardhjen e vrasjes, si dhe po punon për kapjen e të dyshuarit si autori i krimit të rënd. Ishte përndjekurit politik vijojnë sot ditën e 25 të grevës së urisë, ndërsa gjendja e tyre shëndetësore sa vjen edhe përkeqësohet. Ndërkohë, në një prononcim për mediat, grevisti Fatmir Lamaj ka hedhur poshtë deklaratat e ministrit të drejtësisë Eduard Alimi për pasurinë e tyre, duke këmbgulur se greva e tyre ka vetëm kërkesa ekonomike dhe kërkojnë dëmshpërblimin financiar për vitet në burgjet e diktaturës komuniste. Ka filluar tensioni të ulet, ka filluar kemi mungesës së lëngjeve dhe elektrolitëve në organizëm, gjë që pasqyrohet pastaj me uljen e saturimit të oksigjenit në gjak. Konkretisht problematika duhet ndjekur me kujdes në periudhën e kohëve të më vonshme. Aktualisht gjendja është e rënduar. Kujdesi ndaj tyre, shërbimi i urgjencës e ka pikë synim të parë. Ne jemi munduar të urim pranë, duke i këshilluar për të gjithë të mirën që duhet të gëzojnë këta për jetën e tyre. Konkretisht, ata kanë bindjet e veta, gjithë cilat neve nuk mund të intrigojmë këta. Neve kemi bërë më të mirën e mundshme, qoftë me këshilla, qoftë me mjekimet, qoftë me trajtime. Po të ishte se është rënduar në ato parametra ku preket jeta, unë vetë do të ameri ankara, do të anëzirja. Dhe do të veproj këshu, po që se do preket parametri jetik. Këngullja jonë fiton dimensione të reja, për ditëm shumë, duke pasu parasysh dhe qëndrimin e djeshëm të Zotit Kryeministër. Deklarojmë dhe njerë, Zotit Kryeministër, që po na akuzon të përdorur e të keq përdorur nga Partia Socialiste, e sikur jemi spiuna sigurimit shtetit e tjera të qarka vakabulari ti i famshëm, sepse, kur kam qenë 21 vjeç dhe dola në gjyq për agitacion dhe propagandë në shtetin e diktaturës komuniste, kam deklaruar këto fjalë, gjë që janë lehtësisht verifikueshme, qoftë nga procesi gjyqësor që është i dokumentuar, qoftë nga dëshmitarët që janë gjallë sot, se jam armik i komunizmit deri në vdekje. Ne do të vazhdojmë të mbetemi këtu deri në plotësimin e kërkesave tona. Ministri i Drejtësisë Eduard Alimi ka raportuar sot në Komisionin Parlamentar të Ligjeve lidhur me çështjen e ishte përndjekurve politik pas një kërkese të deputetëve socialistë. Në raportimin e tij, ministri Alimi theksoi se ligji për dëmshpërblim është debatuar me përpikmëri. Që prej vitit 2009 qeveria ka dhënë për ishte përndjekurit politik rreth 65 milion dollar. Ndërsa ka raportuar në Komisionin e Ligjeve situatën e dëmshpërblimit për këtë shtres të shoqërisë, ministri i Drejtësisë Eduard Halimi tha se gjatë kësaj kohe kanë marrë kostin e parë të dëmshpërblimit 11.759 ishte përndjekur, ndërsa është dhënë kosti i dytë për ata të cilët janë mbi 65 vjeç dhe që kanë plotësuar dokumentacionin. 20 milion dollar në vitin 2009, 14 milion dollar në vitin 2010, 14 milion dollar në 2011 dhe 17 milion dollar në vitin 2012, të cilat përfshin dhe pagesën për kostin e dytë që si thash ka filluar të trajtohet. Pra 11.759 kanë marrë kostin e parë, ka filluar kosti i dytë për ata që janë mbi 65 vjeç dhe ka filluar shpërndarja e kostit të dytë për ata që janë 9-65 vjeç, por tashmë sipas trendit kronologjik të miratimit të kërkesave të tyre. Pas raportimit të situatës, deputetet e opozitës të cilët të thirën në seancë dëgjimore ministrin e drejtësisë nuk kanë bërë asnjë pyetje sa i përket këtij raporti.
Pas komisionit, deputeti socialist Pandeli Majku tha se opozita nuk u la të komentonte sa i përket raportit, ndërsa deklaroi se qëllimi ishte që të reagonin për grevën e ish të dënuarve politik për fajsuesit e ekzekutivit. Sot ne nuk bëm asnjë pyetje, pasi ne nuk kemi përfaqësuesit e grevës urisë. Opozita sot detyroi përfaqësuesit e qeverisë të flasin për te atyre që unë zot i konsideroja thjesht sharje, por janë të nivelit sharlatan, për të fyer këtë shtres, e cila nuk përkon gjërat të cilat nuk janë të shkruajtura në ligj. Greva e urisë e ishte dënuarve politika hyrë tashmë në ditën e 25, ndërsa gjendja shëndetësore e tyre sa vjenë rëndohet. Ata këmbëngulin se protesta e tyre ka vetëm kërkesa ekonomike dhe kërkojnë dëm shpërblimin financiar për vitet në burgjet e diktaturës komuniste. Një ngjarje rëndë është shënuar në ambientet e spitalit psikiatrik të Elbasanit, ku pas një grindje mes dy pacientëve ka mbetur i vdekur njëri prej tyre. 25 vjeçari me iniciale MG ka goditur disa herë me grushta 40 vjeçarin Arjan Laska, gjendja e të cilit është të rënduar më pas dhe me gjithë ndërhyrjen e mjekëve në spitalin e qytetit Elbasanit, ai nuk ka mundur të mbijetojë. Paralajmërohen për shkarkim nga puna mjekët dhe infermierët që kanë qenë në turn mbrëmjen kur ka ndodhur vdekja 40 vjeçarit Arjan Laska i shtruar në spitalin psikiatrik të Elbasanit. Laska humbi jetën në spital pas një konfrontimi fizik me një tjetër të sëmur të këtij spitali, 25 vjeçarin me inicialet MG. Sipas drejtorit të këtij spitali Kamberballa, kjo masë është marrë për 4 punonjës të personelit të këtij spitali. Ndërkohë që lidhur me ngjarjen Balla shpjegon se pas ngjarjes së cila ka ndodhur rreth orës 10 datës 14 tetor, viktima pasi ka marrë mjekimet e duhura ka qenë në gjendje të mirë shëndetësore dhe më pas në orën 19 ka filluar dhe komplikimet, arsye për të cilën viktima nga spitali Elbasanit është dërguar për në spitalin ushtarak në Tiranë, ku nuk ka mundur të arri pasi ka humbur jetën në rrugës. Ndërkohë që për të mësuar nëse vdekja është shkaktuar si pasojë rrahjes apo për shkaqe natyrale, pritet ekspertiza mjekoligjore. Mbasi konfrontimi mes dy të smurve, njën i moshës 25 vjeç në tjetëri 40 vjeç, në orën 10 ka ndodhur konfrontimi dhe gjenja e pacientit gjatë këtyre orëve, nga ora 10 deri në orën 7 pa qerek të darkës, nuk ka qenë e rënduar si gjendje. Në orën 7 pa qerek të darkës, në momentin e ndrimit të turnit të dytë me të tretin, i smuri ka është rënduar tepër dhe ka ndryshuar me i herë frymarrje. Prej kësaj është nisur direkt për në spitalin ushtarak të Tiranës dhe i smuri ka bërë eksitus, pra ka vdekur rrugës. Personeli që ka qenë i turnit dytë dhe i turnit parë dhe i turnit dytë, na me gjithë ato kanë referuar në organet përkatëse, është marrë një masë paraprake administrative me vrejtje me paralajmërim për pushim nga puna, në pritje edhe të ekspertizës për shkakun e vdekjes së të smurit. Gjithashtu, policia ka nisur hetimet për ngjarjen, pasi dhuna ka ndodhur në një spital ku masat e sigurisë janë të larta për shkak dhe të sëmundjeve që kanë pacientët. Në qytetin e Shkodrës u mbajt një konferencë me drejtues vendor, shoqata e avokatit të popullit dhe personalitetet të lartë politik. Fenomeni si sfidë dhe ndërhyrjet për eliminimin e tij ishte tema ku u ndaluan pjesëmarrësit, ndërsa u konstatua si e domosdoshme zgjidhja ndaj këtij fenomeni shqiptar që vazhdon prej dekadash të marrë jetë të pafajshme njerëzish. A janë në gjendje shteti dhe shoqëria shqiptare që të garantojnë sot jetën e personit, lirin dhe sigurin e ti? Përse rregullat zakonore, vetgjysia dhe gjakmarja arrin të eklipsojnë ligjin? Besoj se në përgjigjet e shumë pyetjeve të tilla, shumë prej nesh janë në një mendje. Në zonat të ndryshme të vendit janë shtuar vrasjet. Jo vetëm kaq, por tashmë nuk po kursehen më as gratë, as fëmijët. E drejta jetës pikërisht për këtë qëllim ka qenë prej 12 vjetës që nga momenti i krijimit të avokatit të popullit, një nga të drejtat ku ne kemi pasur fokusin kryesor. Në emër të një kanoni që askush nuk e di si ka qenë në të vërtet dhe si e shkrujtur dhe pse e shkrujtur. Pra, në emër të një ligji, të një regulli,
që ka ekzistuar në mesjetën tonë shqiptare, që ka pasqenë dikur edhe në vendet tjera të Evropës, zakoni lakmarjes, por është dukur. Nëse zgabohet mund të fundi ka qenë sardët dhe korsikanët që i kanë në zhdukur të zakon. Ne shqiptarët ende, me gjithse shquhemi për disa tradita, disa vese, për një kulturë, për besën që ku përbëndë për shqiptare, për mikpritit shqiptare, për humanizmi shqiptarë, shquhemi për ato që asë njësë kemë qenë agreson në Balkan. Ka diçka që nuk shkonë, që në shqiptarë duhet të gjejmë vetë dhe vetë duhet të rregullojmë. km rrugë është asfaltuar nga fondi shqiptar i zhvillimit dhe donator të huaj në komunën Kozar, që lidhet me rrethin e Kuçovës. Drejtori i fondit shqiptar të zhvillimit, Benet Beci, ka parë nga afër punën dhe u shpreh optimist se 8000 banor të Kozarës do ta kenë shumë herë më të lehtë të udhtojnë për në qytet. Komuna Kozar lidhet me rrethin e Kuçovës me një rrugë krejtësisht asfaltuar. Kjo rrugë së pari do të ndihmojë fermerët e zonës, të cilët tashmë kanë akses në tregun e qytetit për të shitur prodhimet e tyre. Janë 3.8 km rrugë të asfaltuar nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit dhe donator të huaj, duke përfshirë në këtë investime dhe kanalizimet apo veprat e ndryshme sipas projektit në fjalë. Drejtori i Fondit Shqiptar të Zhvillimit, Benet Beci, ka parë nga afër punën dhe u shpreh optimist për 8000 banorët të Kozarës, të cilët do ta kenë më shumë herë më të lehtë të udhëtojnë për në qytet dhe në anën tjetër, duke shkurtuar në mas distancën. Ky segment rrugor që po përfundojmë, Kozar Kuçov, është segmenti më i rëndësishëm që lidh komunën Kozar me Kuçovën, praktikisht e kthen në një lagje të Kuçovës dhe janë rreth 11 fshatra që përfitojnë nga kjo rrugë. Do thoja që është një investim i kombinuar dhe me dy investime të tjera të kësaj zone, të cilat do të bëjnë të mundur që një nga zonat me prodhimtarinë më të lartë bujqësore në Republikë dhe veçanërisht në zonën e Jugut, do të ketë mundësi të dalin në tregjet kryesore të Lushnjës, Beratit dhe të Kuçovës për shitjen e prodhimeve të tyre. Ekspertët e fondit thonë se investimi i fundit është bërë në vitin 1998 dhe prej kësaj kohe askush nuk ka vënë dorë mbi këtë rrugë. Ndërsa vetë banorët të thanë se rruga e dikurshme amortizuar ka qenë një pengesë serioze për ta. Rruga e re fillon në qendrën e komunës Kozar dhe përfundon në tregun e qytetit të Kuçovës, një tjetër investim i realizuar nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit në vitin 2002. Në pjesën urbane, rruga ka një gjerësi asfalti prej 6 metër dhe është pajisur me trotuar në dy krahët. Në pjesën tjetër të rrugës, e cila shkon deri në qendrën e komunës Kozar, gjerësia e rrugës është 5 metër, ka trotuar dhe ndriçim publik në zonat e banuara. Zbatimi i ligjit të mbetjeve në vendin tonë, sipas ministrit të mjedisit Fatmir Mediu, kalon ato të disa vendeve të Bashkimit Evropian, duke respektuar parametrat mjedisor si dhe në hartimin e ligjeve, ai tha se është respektuar mendimi i shoqërisë civile dhe pushtetit vendor. Legjislacioni shqiptar për mbetjet është strikt dhe me masa shtrënguese më të forta se ata që aplikojnë në shumë vende të Bashkimit Evropian. Deklarata vjen nga ministri i mjedisit Fatmir Mediu gjatë një takimi me përfaqësues të shoqërisë civile në kuadër të certifikimit të ligjit të integruar të mbetjeve nga RNA Rrjeti Rajonal Mjedisor për Asocim. Mediu tha se është ecur shumë mirë në fushën e legjislacionit dhe kjo fal mbështetjes së Komisionit Evropian. Konkluzioni i përgjithshëm është se legjislacioni për mbetjet është një legjislacion strikt dhe me masa shtrënguese më të forta se ato që aplikohen sot në vendet e rajonit apo në Bashkimin Evropian. Kjo nënkupton që në të ardhmen, me integrimin në Bashkimin Evropian, do të jemi detyruar të liberalizojmë si procedurat edhe listën e mbetjeve, konform politikave evropiane, konform standardeve tyre, konform praktikave që përdoret në vendet e Bashkimit Evropian. E dyta, legjislacioni shqiptar ka integruar në mënyrë plot objektivat e Bashkimit Evropian për reduktimin, ripërdorimin dhe riciklimin e mbetjeve, duke vendosur objektiva që janë të njëjta me shtetet anëtare të Bashkimit Evropian. Sipas Ministrisë së Mjedisit, ky ligj është diskutuar edhe më shumë se një vit në të gjithë aktorët e shoqërisë civile të interesuar për mjedisin. Mediu tha se pushteti lokal dhe qendror kanë dëgjuar dhe vlerësuar pa përjashtim vërejtjet e çdo individi apo subjekti të përfshirë në këtë proces, pa asnjë lloj paragjykimi apo përjashtimi.
Ish lideri i serbëve të Bosnjës, Radovan Karadzic, mohoi akuzat e ngritura kundër tij nga gjykata e Hagës për krime lufte. Karadzic do të duhet të provojë se është i pafajshëm për 10 akuza që përfshin genocid, krime lufte dhe krime kundër njerëzimit gjatë luftës së viteve 90 në Bosnjë. Radovan Karadzic, ish lideri serbo-bosnjak, ka nisur mbrojtjen e tij në gjykatën ndërkombëtare të Hagës, duke hedhur poshtë akuzat e ngritura ndaj tij. Karadzic përballet me 10 akuza, me së cilave genocid, krime lufte dhe krime kundër njerëzimit gjatë luftës së viteve 90. Ai ka nisur mbrojtjen duke thënë se duhet të ishte vlerësuar për të mirat që ka bërë, edhe se kishte pasur sukses në reduktimin e vuajtjeve të njerëzve. Duke folur i qetë, Karadzic ka theksuar se numri i viktimave të luftës ishte të paktën 4 herë më i ulët se ai i cituar në media, dhe se ai kishte ndaluar avancimin e ushtrisë serbe disa herë kur ajo kishte qenë pranë fitores. Ai ka thënë gjithashtu se është përpjekur për arritjen e marrëveshjeve të paqes dhe se ka aplikuar masa humanitare, njëkohësisht ka nderuar dhe ligjin ndërkombëtar. Dërsa koha kalon, e vërteta do të bëhet gjithnjë e më e fortë dhe akuzat e propaganda, gënjeshtra dhe mashtrime do të bëhen gjithnjë e më të dobta, ka shtuar Karadzic. Policia arrestoi atë në vitin 2008 në Beograd pas një arratie të gjatë pothuajse 13 vjet. 67 vjeçari doli për herë të parë para trupit gjykues të gjykatës ndërkombëtare për krimet e luftës në tetor të vitit 2009. Vetëm akuza për genocid e ngritur ndaj tij lidhet me vdekjen e pothuajse 8000 muslimanëve bosnjak, burra dhe djem në Srebrenicë në vitin 1995. Ngjarja në fjalë konsiderohet si masakra më e rëndë në Europë që pas përfundimit të luftës së dytë botërore. Gjithashtu ai po gjykohet lidhur me rrethimin 44 mujor të Sarajevës, ku humbetën të vrarë 12.000 civil. Nëse na paraqesin kushtin Europa ose Kosova, do të heqim dorë nga rruga europiane, kështu ka deklaruar presidenti serb Tomislav Nikolić, duke shtuar se ky ka qenë edhe premtimi i bërë prej tij gjatë fushatës elektorale. Presidenti serb Tomislav Nikolić ka mbitur përsëri komunitetin ndërkombëtar me deklaratat e tij shokuese. Në një intervistë për gazetën serbe Večernje Novosti, presidenti Nikolić deklaroi se Serbia do të tërhiqej nga rruga për integrim europian nëse zyrtarisht i paraqitet kushti që të zgjedh ndërmjet Bashkimit Europian dhe Kosovës. Nëse zyrtarisht na paraqesin kushtin Europa ose Kosova, do të heqim dorë nga rruga europiane, tha Nikolić, duke shtuar se këtë e ka thënë në fushat dhe se populli i tij nuk do të befasohej nëse këtë e propozoj. Motej, Nikolić u shpres se Serbia e ka arritur nivelin ekonomik dhe politik që bëjnë të mundur antarësimin në Bashkimin Europian, por si pas ti, Brukseli e mban në distancë këtë antarësim për shkak të Kosovës. Mund të na mbajnë edhe 100 vjet, por ne nuk do të ndërojmë qëndrimin ton për këtë çështje, tha Nikolić. Presidenti serb Tomislav Nikolić, një radikal më i egër se para ardhësi i tij, erdhi në pushtet me premtimin që nuk do ta dorëzojë shtetin e pavarur të Kosovës. Bashkimi Evropian shpreh shqetësim për fluksin e konsiderueshëm gjatë muajve të fundit të azilkërkuesve nga Serbia. Për këtë, raportuesi e Parlamentit Evropian për liberalizimin e vizave, Tanja Fajon, deklaron se shumica e vendeve të BE-s po shqyrtojnë mundësinë e rikthimit të vizave për këtë shtet. E teksa presidenti serb Tomislav Nikolić bën presion për tërheqjen nga rruga drejt Bashkimit Evropian, vendet anëtare të këtij të fundit po studiojnë realisht tërheqjen e liberalizimit të vizave ndaj Serbisë. Raportuesja e Parlamentit Evropian për liberalizimin e vizave Tanja Fajon deklaron se shumica e vendeve të Bashkimit Evropian po shqyrtojnë mundësinë e rikthimit të vizave për Serbinë. Parlamenti Evropian është nën presion për të miratuar mekanizmin për rikthimin e vizave, i cili sipas të gjitha gjasave do të miratohet deri në fund të vitit, ka thënë Fajon gjatë konferencës për gazetarë në Parlamentin Evropian. Sipas saj, Serbia do të ketë shumë të vështirë rikthimin në zonën e Schengenit nëse i rivendosen vizat. Shkak i situatës është bërë numri i madh i qytetarëve serb që kërkojnë azil në vendet e Bashkimit Evropian. Fajon ka thënë se në 8 muaj të parë të këtij viti, mbi 14.000 qytetarë të Ballkanit Perëndimor kanë kërkuar azil në zonën e Schengenit, dhe se gjysma e tyre janë serb. Paralajmërime për rikthimin e vizave ka marrë edhe Maqedonia.
Një ditë para se Mitt Romney dhe Obama të përballen në një debat të dytë në një nga universitetet e New Yorkut, kandidati republikan për zëvendës president, Paul Ryan, kritikoi politikat e presidentit Obama. Ryan deklaroi se brezat e ardhshëm do të përballen me një të ardhmë të kufizuar nën administratën e Obamës. Teksa zgjedhjet presidenciale në Shtetet e Bashkuara janë pak ditë larg, fushata elektorale është ndezur së tepërmi me akuza dhe kundërakuza. Kandidati republikan për zëvendës president Paul Ryan sulmoi presidentin amerikan Barack Obama dhe planin e tij për të zgjidhur deficitin federal, ndërsa u shpreh se gjenerata e ardhshme përballet me një të ardhmë të reduktuar në administratën e Obamës. Na ka dhënë 4 vjet një deficit triliona dollarësh, e shtuar borxhin më shumë se pothuajse të gjithë presidentët e mëparshëm të kombinuar së bashku, shprehet Ryan. Jo vetëm që kemi një varg premtimesh të pambajtura, jo vetëm që kemi një varg mungesash të leadershipit, por kemi edhe një borxh që dëmton ekonominë e sotme të amerikanëve. Ka përfunduar kandidati për zëvendës president Paul Ryan. Ryan bajti fjalimin në një sallë në Waukesha në Wisconsin, një ditë përpara se Mitt Romney dhe Obama të përballen në një debat të dytë në Universitetin Hofstra të New Yorkut. Ky është debati i dytë i ashpër që zhvillohet mes dy kandidatëve presidencial pas atij të parit ku Mitt Romney doli triumfues. Megjithatë, sondazhet më të fundit tregojnë një diferencë të madhe, ku në avantazh del presidenti Barack Obama. Sot në New York do të mbahet debati i dytë ndërmjet Barack Obamas dhe republikanit Mitt Romney. Fushata e presidentit Barack Obama dhe rivalit të tij republikan Mitt Romney shpreh besim rreth aftësisë së secilit kandidat për të paraqitur qartë pikpamjet e tij para popullit amerikan në debatin e radhës. Dy kandidatet për president Barack Obama dhe Mitt Romney do të përballen sot në debatin e dytë në televizion. Me anketa që tregojnë se asnjëri nga kandidatët nuk ka epërsi në mbarvendin dhe avantazhe të ngushta në shtete të rëndësishme, të dy fushatet kanë shprehur besim në prag të debatit. Romney ka qëndruar në Boston në përgatitje për debatin, ndërsa presidenti Obama kaloi ditën e tretë dhe përfundimtare në Williamsburg të shtetit Virginia i zhytur në përgatitje me këshilltarët dhe pjesëtarët e fushatës. Zyrtarët e përshkruajnë atë të qetë dhe energjik, duke thënë se ai është gati të argumentojë me pasion se politika e tij do të jetë më e mira për klasën e mesme se ato të zotit Romney. Të dy kampet publikuan reklama të reja. Reklama nga Obama përfshinte për krasi që shprehnin besimin në politikat e tij ekonomike. Reklamat e Romneyt kishin pjesë të shkëputura nga debati i parë presidencial. Zyrtarët e fushatës së Obamës nuk planuan të jepnin detaje se si përgatitjet e presidentit kanë ndryshuar nga ato të debatit të mëparshëm, për të cilin Obama tha se i kishte qenë një mbrëmje jo fort e mirë. Analisti në Institutin Brookings Stefan Hess thot se presidenti ka një shans për të marrë veten nga interpretimi i dobët në debatin e parë. Debati i parë është shumë i rëndësishëm që i takon historisë, por ka patur raste të veçanta, si për shembull rimarrja e stafetës nga Ronald Reagan gjatë fushatës së dytë, kur konkuronte përballë Walter Mondal. Në debatin e parë Reagan u paraqit dobët, por e mori vetëm fuqishëm. Në debatin e dytë dhe fitoi me shumicë zgjedhjet, tha ai. Fushata po përqendrohet në shtete të rëndësishme si Ohio. Asnjë republikan në histori nuk ka fituar presidencën pa fituar Ohio-n. Anketa tregojnë se Obama kryeson në këtë shtet. Ndërkaq, zonja e parë Michelle Obama foli të hënën në Ohio rreth asaj që ajo e quajti bindje të bashkëshortit të saj. Në Pennsylvania, Anna Romney tha se debati i fundit u dha amerikanëve një pamje të pafiltruar të bashkëshortit të saj. Analistët thonë se debati i dytë të martën do t'u ofrojë mundësinë të dy kandidatëve që të reagojnë në mënyrë spontane ndaj pyetjeve të pjesëmarrësve në audiencë. Politikat më jashtë do të jenë qëndër të debatit të tretë dhe përfundimtar që zhvillohet javën tjetër në Florida. Ka qenë gjithçka që kishim përgatitur për këtë edicion, ndërkohë që transmetimet tona mund t'i ndiqni live edhe në websajtin ton në adresën channelvizuan.al. Unë ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen, bashkë miru pafshim.